Nuk po të pyes tani për këtë dhe nuk ta kërkoj të bësh mbrojtjen e qeverisë, po dua të kalojmë në një moment tjetër tek ai që në fakt ishte kryelajmi i ditës sot, një moment i rëndësishëm. Një marrëveshje, flitet për një marrëveshje mes Gazmend Bardhit, sekretari i grupit Partisë Demokratike dhe Mazhorancës, që drejtohet nga Edi Rama dhe dua të pyes gazetarin ton, Ardit Hoxha, se çfarë është kjo marrëveshje Ardit për të cilën po flitet dhe shkruhet kaq shumë me Bardhit dhe Mazhorancës? Nëse mund të na sqarosh ti pak për pikat e kësaj marrëveshje. Çfarë flitet? Një broma, Ela, për momentin jemi gjithmonë në kuadrin e spekulimit, pasi asgjë të zhvillarizuar, po themi, nuk ka të paktën për atë që duhet marrëveshje mes grupimit të rifemelin, në të rast, që përfaqësohet në Gazmend Bardh dhe Mazhorancës Socialiste. Ka disa sinjale, disa indicie, disa informacione që qarkullojnë portoreve, për potekstit të një dakordi dhe një akord nga ana e socialistëve për të fakt të blokojnë disa prej kërkesave të... Ardit, nuk të dëgjoj shumë mirë në fakt. Është lidhja pak me shkëputje. Nuk e di nëse ndoshta është faji kufjeve apo internetit, këtë nuk di të ta them. Mund ta bëjmë dhe një provë tjetër ndoshta? Ardit? Nëse e kam? Po. Po, Ardit, po. Më duket zëri pak më mirë tani. Po? Po thoja, ka disa zëra që qarkullojnë korridore dhe era, të flasin për një akord socialiste të cilët mund të pajtohen dhe të pranojnë disa prej kërkesave të grupit parlamentar demokrat. Janë ato kërkesat të cilat janë vezana pila e gjithë sherrit dhe përtasjes që ndodhë në parlament për 4 apo 5 muaj. Pra, fillimisht tashmë është kuptuar që Gazmend Bardhi është pranuar nga sekretari i grupit parlamentar. Po të kthehemi pas në shtator, në fillim të sesionit parlamentar, kishte gjithmonë një debat nëse do të pranohet Gazmend Bardhi sekretari i grupit parlamentar apo do të pranohet tjetër që do të takonte Lulzim Basha sekretari i Partisë Demokratike Zyrtare.